Petrit Koçollari, 82 vjeç, është një prej këpucarve të vjetër në qytetin e Gjirokastrës, megjithse në moshë të thyer, ai vazhdon të punojë duke ju shërbyer klientëve për riparimin e këpucëve të vjetra. Zënatin e këpucarit Petriti e ka nisur qysh në moshë të vogël. Un kam shumë vitre që në moshën 14 vjeç. Kam hyrë në punë, atje kam mësuar me sa zanaçi. Isha i kujdesshëm. Petriti thot se ky zanat nuk duhet të harohet në Gjirokastër. Ta përkrajin këtë zanat, se është i mirë. Të rojnë. Pa, kështu do me thënë, në një prekopyte madhe nuk ka. Sa bën në hije bisi që kanit, hajtë për në hije dhe zanatit tonë. Por që është zanat shumë i mirë. Gjëtë punës i këpucara i ka marrë edhe vlerësimet e banorve të Gjirokastrës.